Bashkimi i Partisë Demokratike nuk mund të bëhet me platforma individuale. Deputeti mbështetës i Komisionit të ri themelimit Luciano Boçi, e cilëson platformën e prezantuar nga Enkileda Libej, si një shpikje që nuk gëzon vullnetin e grupit parlamentar të demokratëve. Janë të karakterit subjektiv, ndonjëherë kanë prapavija të tjera, të cilat lexohen nën rreshta dhe si tilla kanë mungesë sinqeriteti, që janë eko e zërit të Ramës, po nuk është ndonjë habi që ende ka ZDN-s Rama brënda nesh fuzioni politike ne për shkak të inateve ka arritur që dikush apo disa mund bën edhe ZDN-s Ramës. Pas kërkesës socialistëve për të nisur raundin e votimeve për presidentin e ri në 4 maj, në opozitën e kryesuar nga Silvi Berisha nuk ka asnjë dyshim se në krye të shtetit kryeministri Edi Rama do të vendos një prej të bindurve të tij. Rama në Shqipëri ka kapur gjitha pushtetet, edhe ato kushtetuese të pavarura. Dhe i kishte ngelur vetëm presidenti që do ta kap nëpërmjet emërimit në atë post, sepse zgjedhje nuk ka, të një personi që i bindet atij, nuk ka rëndësi se kush do të jetë. Kryeministrin Edi Rama akuzon për intimidim të drejtësisë pas deklaratës se SPAK duhet të nisë hetimet për nongratën e ish-kryeministrit Sali Berisha, që akuzohet nga Departamenti Amerikan i Shtetit për korrupsion dhe minim të demokracisë. Duke intimiduar madje dhe drejtësinë që ajo të bëj hap të gabuar në drejtim të një hetimi në erë që nuk ka një objekt caktuar, po thjesht për të turbulluar dhe paksa situatën dhe për të mbajtur gjallë konfliktin brenda Partisë Demokratike. Ata që bën ZDN-s dhe nuk e kuptojnë, veprojnë si njerëz jo politik. Qëndrimin e tij Luciano Boçi bëri pas zgjedhjes së kryetarit të ri të DG-s Elbasanit, procesi nisur këtu në të 71 degët e PD-s nga Komisioni i Rithemelimit.